fatura si titull energjie, si titull ekzekutiv është vendosur shumë vite më parë. Kur është vendosur nga ne, ka qenë titull ekzekutiv dhe do të jetë. Po ka siguri prona, prona do të jetë e pastër. Në një që pronë tjetë e pasër duhet jetë e qëllyre nga gjithë detyrimet. Ka shumë konsumatorët të cilët marë një pronë dhe kanë me detyrimet më dha nga të tjerë të papagurat energjisë dhe kanë probleme për lidhje në energjisë. Dikush duhet të paguaj këtë. Dhe kjo lloj norme, për mendimin tim, do të sjellë një normim më të mirë edhe në tregun e pasurive patundshme. Pasi do të detyrojë pronarët të jenë më të kujdesshëm në pronën e tyre dhe kur duan të çesin pronën, ta kenë këtë pasur dhe kanë shlyer gjithë detyrimet. Kjo procedurë bëhet fjalë për vlera 300.000 lekë të reja që rënë dakord dhe është një procedurë e ka kodi i procedurës civile dhe ka vetëm një ndryshim që sjell fylli që operatori mund ta kërkojë vetëm vendosjen e barrës. Pastaj ekzekutimi çdo gjë tjetër bëhet sipas procedurave që janë kodin e procedurës civile.